Në buletinin mujor të Ministrisë së Brendshme për periudhën 18 tetor-17 nëntor, akset rrugore ura e Dajlanit Plepa dhe ura e Tapizës Fushkruj rezultojnë dy njollat e zeza më të rrezikshme në qarkun e Durrësit, përsa I përket aksidenteve rrugore. Në buletinin mujor theksohet se mos respektimi I sinjalistikës nga këmbësorët dhe shpejtësia te normave të lejuara janë dy shkaqet kryesore të numrit të lartë të aksidenteve me pasoj vdekje në këto dy segmente rrugore. Nëse do t'i referohemi shifrave, ndërsa në nivel qarku për periudhën 17 tetor-17 nëntor janë regjistruar gjithsej 163 aksidente rrugore, 20 të tilla ose 12.2% e tyre I takojnë territorit të qarkut Durrës-Kruj. Në aspektin e sigurisë rrugore, qarku Durrës-Kruj renditet ndër më problematikët. Gjatë kësaj periudhe në nivel qarku kanë vdekur 4 shtetas nga 20 në shkallë vendi dhe janë plagosur 13 persona nga 192 që regjistrohen në të gjithë vendin. Kjo shifër e lartë e aksidenteve automobilistike ka detyruar uniformat blu të vendosin 6281 masa administrative, që përfaqësojnë 15% të atyre të vendosura në shkallë vendi. Në rastin e Durrësit kemi një dukuri që tërheq vëmendjen. 58% e masave të vendosura janë për ndalim pushimi, një gangren sidomos për qytetin bregdetar, ku parkohet vend e pa vend. Ndërkohë, përsa I përket drejtimit të mjetit pa vendosur ripin e sigurimit, janë vendosur 1653 gjoba, që përfaqësojnë mbi 26% të masave administrative, si dhe janë bllokuar 41 automjete.